Sinjalistika rënuar rrugore në Durrës mban peng normalitetin e qarkullimit të automjeteve dhe të këmbësorëve. Shembulli më tipik është ai i rrugës Pavarësia në plazhin e Durrësit, përgjatë së cilës kanë dalë jashtë përdorimit më shumë se gjysma e semaforëve të instaluar. Një situatë e tillë krijon pasiguri jo vetëm për banorët e përhershëm të zonës bregdetare, por edhe për turistët, të cilët për të kaluar në breg të detit duhet të përshkojnë një segment të rrezikshëm e të mbingarkuar rrugor, siç është ai i plazhit. Po sa ku marrë qëtet vjetën se ku pa, të punu, qëtet vjetë jo, se ku marrë dhënë këto. Sa problem është mos funksionimi i semaforve? Po problem se shtepin makinat njërzit, e në i kanë shtep, i kanë marrë me gjithë motor rrugës, ndër makina, kam pdek 2-3 bile këto, ama shumë kam pdek, sa i maj me ndumë. S'punoj fare, por që? Si a fare funksion. Është shumë problemi më. Po në kulmin e sezonit turistik, sa rëndohet situatë e trafikut nga mos funksionimi i semaforve? Shumë nuk e fare këshu, ku me kalu, ku me është. Është shumë keshë. Duhet vëmë punë shpet. Shumë për lëni nathë. As semafor, as rrugë, as i gjë s'ka këtu. Qa thëjmë, të është mes jetë, pisiku mëthë. Po afron sezonit turistik dhe sa mendonë se do të ndikoj për keq mos funksionimi i semaforve tek bumi i turistve? Këtu s'do të ketë turist. Do vinë, do shovinë, do thëjmë këtu ka pistik, s'ka rrugë, s'ka semafor, s'ka... ka ta një atë. Semaforët gjithë një kanë qenë jashtë funksionin këtu? Për sa kohë këti kam qenë këtu, këtë sa kohë kam qenë, pas të janë... shkëputër. Por nuk është vetëm zona turistike e plazhit ajo që paraqet problematik të theksuar, pasi edhe në shumë pjesë të tjera të qytetit të Durrësit, nga qendra në periferi, një pjesë e mirë e semaforëve kanë dalë jashtë funksioni. Sikur të mos mjaftonte kjo mangësi, problemi i sigurisë së këmbësorëve bëhet akoma më i prehtë, edhe për faktin se për lëjerën e vizimeve të bardha nuk mendon askush.